Disa të vërteta shkencore të pabesueshme. Shkenca është një sistem dijesh dhe njohurish për ligjet e zhvillimit të natyrës dhe shoqërisë, e cila është formuar historikisht duke vëzhguar botën reale dhe jetën, dhe duke bërë përgjithësime teorike. Por çfarë janë disa nga të vërtetat shkencore të cilat janë pothuajse të pabesueshme për t'u besuar? Moshkrituaja kanë të njëjtën sipërfaqe me një fushë tenisi. Nuk ekziston asnjë mënyrë për të provuar shkencërisht se ne nuk jemi pjesë e një simulimi kompjuterik. Trupi njeriut nxjerr më shumë nxehtësi për një sivëllimi se sa dielli. As edhe një njeri prej pasardhësve tuaj nuk ka vdekur pas sjell në jetë një fëmijë. Acidi i stomakut është i fortë sa për të shkrirë edhe zinkun. Në diell ndodhin tornado zjarri që janë më të mëdha edhe sa vetë toka. Në të vërtetë, ju nuk prekni asnjëherë asgjë. Ajo që ndodh është që atomet tuaja shtyn pas atomet e objekteve të tjerë. Truri juaj përbëhet kryesisht nga uji dhe dhjami. Uji e përcjell elektricitetin vetëm për shkak të papastërtive të tij. Uji përsosmërisht i pastër nuk do ta përcjellte energjinë elektrike.